Porrat. Ose çati, s'ka nevojë, una. Tani është ajo pjesa Ola ku vjen Adi dhe ne flasim kështu me pëshpërima me shenja dhe ai thotë Po Leo. Çka more? Emi po ike unë se Të po ikën prapë. Kjo si biçera më marrë energji. Se kesh tu fol për muzikë dhe vish pam. Mos na e kalon neve energjinë jashtë. Jo, më a fola në sana. Jo. A du se jo, se u shife shpionire të bërë të li. Shife. Sa shumë bitutësh kamerava. Shpis, mo shpis. Po shpis. Se për këtë sen e thej, po. Në shpi se kanë bo një qikë më të mirë në botë. Oh, po më dini tash, mos u përqafoni këtu para nesh. Ço Adi, ço. E sa të karikohet Adi. Një 75% më thotë. E duse. Një revolucion. Ik tash se dhe prap. Hajde. 95, 95. Ore, më po zos, mundesh me më put pak të mos me dal. 100. Vazhdoni. Vine vapora. A ke pi, Adi? Po. Kum pisa u mërzita dhe du më ti për qef. Kesh ka knashna me visin, po shumë debat. A, po, po. Debate pa lidhje pikorrës, po. Mualife. Mualife, po më kesh me visin të folu, knaqa fekt. Me Po, visin me tam. puder. Vine va... Qa rama, thëmë unë. Që më përmlodh. A duse. Sa fati që e kam këtu pashe zot. Në zonë, për ti thonë, njëjtë. 110%. Një të i qinë që të s'pja e ki kobën. Nëse më folë se më bjen 99, duna.